Megjithë debatin nëse duhet të detyrohen studentët të vaksinohen se në të kundërt nuk do të lejohen të ndjekin fizikisht orët e mësimit, kryeministri Edi Rama nuk të rishit nga ky vendim. Qëndrimin e tij rithekësoi edhe gjatë vizitës në qendër shëndetësore numër 1 në Tiranë. Ne nuk mund do të hym në situata të rrezikshme për shkak të tyre që thonë jo po Bill Gatesi, jo po George Soros. Këtu tani ndahen gjërat dhe në auditore do hyjnë ata që vaksinohen. E njëjta gjë vlen edhe për pedagogët. E njëta gjë vlen edhe për mësuesit. Për ata studentë që nuk do t'i binden urdhit për të vaksinuar, Edi Rama tha se do të duhet të marrin kostet e tyre personale. Natyrisht që askush nuk i merr dot me forcë dhe s'ka ndër mund t'i marrë forcë askund. Le të vazhdojnë të bëjnë mësim alternativ, le ta bëjnë online, le ta bëjnë si duan dhe në fund fare, le të marrin përsipër kostot që ka kjo gjë për dijen e tyre, por kjo nuk mund të jetë një histori luftrash me mullit e erës. Shkenca nuk mund ta rrezojmë ne për ta kthyer në opinion. Shkenca s'është opinion, është fakt. Ministri i Shëndetësisë Ogerda Maneseliu bëri me dije se brenda shtatorit pritet që edhe Shqipërisë të njihet certifikata e vaksinimit brenda vendeve të Bashkimit Evropian. Sa i përket Green Passit apo pasaportës gjelbër, ne tashmë kemi përfunduar gjithë procedurat me Bashkimin Evropian për të integruar sistemet në mënyrë që jo vetëm për kalimin e kufirit, por gjithashtu edhe për aksesin dhe shërbimet në Europë të njihet pra ky sistem, të njihet Green Passi. Aktualisht, certifikata e vaksinimit që qytetarët marrin në portalin e-Albania nuk mund të përdoret si dokument për të vërtetuar vaksinimin në rast udhëtimi në Bashkimin Evropian. Kjo pasi sistemi venditon ende nuk është integruar me standardet e sigurisë të kërkuara nga sistemi BE-s. Pra edhe pse mund të jesh i vaksinuar, shtetasit shqiptar për të dalë jashtë vendit duhet të paraqesin te autoritetet doganore testin që janë negativ nga COVID-19.